Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. A e dinit se modelja shqiptare Angela Martini ka qenë dikur e dashura e Donald Trump? Dalin fotot. Presidenti Donald Trump dikur ka bërë buj në media kur u kap duke puthur një mbretëresh bukurie 6 vjet pas martesës së tij me Melania Trump. Pronari atëhershëm i organizatës Miss Universe kishte organizuar një set fotografik dhe një konferencë për shtyp të Miss Universe në Chelsea në vitin 2011 dhe Angela Martini, e cila garoi si Miss Albania në vitin 2010, ishte e ftuar të merrte pjesë. Martini dhe Trump u fotografuan duke pozuar së bashku, duke zhvilluar një bisedë të gjatë dhe në një çast të shkurtër duke shkëmbyer puthje në buzë. Tashmë gati 15 vjet pasi imazhet u bën virale, Angela Martini ka folur ekskluzivisht rreth asaj që ndodhi në të vërtetë gjatë fotos dhe nëse ishin vërteta ndër veprimet e saj me presidentin e SBA-s apo jo. Modelja, e cila është 1,63 metra e gjatë, kujtoi takimin e parë me Trump pas skenës përpara se të ecte në pasarelat e Miss Universe. Ajo ishte në një cep duke bërë grimin dhe duke u ndjerë e dekurajuar për të ardhmen e saj në konkursin e bukurisë, pasi pretendonte se kishte qenë dëshmimtare e disa favorizimeve. Pash njerëz që supozoi të ishin neutral, por në fakt ata favorizonin vajza që nga fillimi, tha Angela Martini, tashmë 39 vjeç. Megjithatë, kur Donald Trump hyri brenda, ajo dyshohet se i ra me një herë në sy, duke bërë atë të pyeste ish presidentin Paula Shugart se kush ishte ajo. Sipas Martinit, Shugart u përgjigj: "Ajo është shumë e vështirë, ka sjellje të mirë dhe nuk i ndjek rregullat." Megjithatë, thuhet se Donald Trump këmbguli të takojë me Angela Martinin. Ish Miss Shqipëria tha se manjati i pasurive të paluajshme ju afrua për t'u prezantuar dhe i tha: "Kënaqësi që të njoh." Pastaj u kthye Shugartit dhe i tha: "Duaj që ajo të shkëlqej." Martini përfundoi duke u renditur e 6-ta në garë me Jimena Navarrete nga Meksika që fitoi kurorën. Sa i përket mënyrës se si Trump ishte me konkurrentet e tjera gjatë gjithë konkurseve të bukurisë, ajo kujtoi: "Ai ishte shumë i sjellshëm, kurrë nuk flirtonte, ishte shumë profesional." Ish Yllia Perkins kishte një reputacion në atë kohë që ndryshonte nga kujtimet e Angela Martinit. Ish Miss Alabama Tasha Dixon dikur i deklaroi faqeve të njohura gazetareske se Trump hynte me forcë në dhomat e zhveshjes së konkurrenteve, kur ato ishin gjysmë të zhveshura, megjithse një përfaqësues i presidentit i quajti akuzat të pabaza. Martini pretendoi se Donald Trump dukej se e pëlqente gjatë konkursin e bukurisë, pasi thuhet se i tha presidentes së Miss Universe se donte të shihte Angela Martinin të shkëlqente. Puthjen me Trump, Angela Martini e konsideron një iluzion optik. Ajo pretendoi se kamera i kapi ata në një kënd ku mënyra se si ishin vendosur kokat e tyre e bënte të dukej sikur po ndanin një moment shumë intim, por në realitet ata thjesht shkëmbyen një puthje në faqe. Nuk ishte e vërtet, por duket e çuditshme në foto, sepse edhe konkurrentja tjetër, ajo ka një shprehje të çuditshme sikur të jetë e shokuar, shtoi Angela Martini. Modelja tha se u përball me gjykim të ashpër nga publiku në atë kohë, por nuk e lejoi këtë të binte mbi të sepse e dinte të vërtetën e saj. Ajo gjithashtu pretendoi se Donald Trump e injoroi atë që ndodhi dhe as që nuk e vazhdoi më tej. Që atëherë Angela Martini tha se është takuar me Trumpin, i cili është 79 vjeç, dhe Melanin 55 vjeç, dhe tha se të dy ishin shumë të sjellshëm dhe të mirë, duke shtuar për presidentin në veçanti. "Gjithmonë kam pasur një marrëdhënie shumë të respektueshme me të. Nuk kam ndjer kurrë atmosferë të keqe." Gazeta e njohur amerikane ka kontaktuar përfaqësuesit e Trump, organizatës së Miss Universe dhe Shugart, ish presidentes së konkursit të bukurisë, por nuk ka marrë përgjigje menjëherë.